Fatmir Mediu flet për gërdecin dhe jep mesazhin e fortë. Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu ka folur për tragjedinë e gërdecit, një proces tashmë që është i rihapur, ku po hetohet dhe roli i tij në këtë ngjarje. I pyetur se pse u rihap çështja e gërdecit, Mediu tha se vendimi ishte antikushtetues. Dua të them që kërkesa e SPAK drejtuar gjykatës së lartë, po ashtu dhe vendimi i gjykatës së apelit, janë ndesh me kushtetutën dhe kodin penal. Nuk kanë brenda tyre as profesionalizëm dhe as tendencë për të vendosur drejtësi. Mënyra si është proceduar duket qartë që kanë interesa të tjera. Çdo lloj interesi që nga i politik dhe deri profesional i njerëzve që merren me këtë çështje, por për të vendosur drejtësi jo. Ky procedim është kundër me ligjin. I hapet rrugë mundësive të tjera dhe këtu e vendos vëmendjen tek ata që i bëjnë ligjin. Nuk mendoj që prokuroria ka prova se ndryshe do të ishim të gjithë në fundrën e saj. Veprimet janë të tilla që duket që s'ka dëshirë të bëhet drejtësi, ka thënë Mediu. Ndër të tjera tha se sipas tij është provuar me fakti që ai nuk ka pasur lidhje me ngjarjen dhe se në cilësinë e ministrit të mbrojtjes ai ka zbatuar vetëm vendimin e Këshillit të Ministrave aso kohe, në qeverisjen e Sali Berishës. Është provuar përmes fakteve që unë nuk kam pas lidhje direkte dhe as indirekte me këto kompani në vërtetë. Si ministër mbrojtjes, kam zbatuar vendimin e Këshillit të Ministrave dhe kam bërë urdhra bazuar në vendimet e Këshillit të Ministrave. As nuk kam bërë trysni dhe nuk i kam kërkuar kujt të bëjë veprim kundër ligjit, ka thënë Mediu.